Mirë, mirë, e marr telefonatën tjetër, alo. Alo. Alo, po. Përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Nora. Nora, qysh t'kam Nora? Mirë, faleminderit. Me grip pak veç mirë. Kaluse, kaluse gripi, ha? Po, moj. A po shpenzoj më shumë për lukës se sa për nevojë, më thuaj Nora. Unë ma shumë thirra me pyet për qatë Krelan, bre, ça u bo me to. Krelan, në fakt, dilemat na shujti zonja që e ka pregadit, kështu që ishte Krelan e kalamojt. Nuk ishte po, valla edhe unë, që, unë se pas në një atë zojën, se po. kesh pak në zonë, mm -hmm. veç edhe unë i thom Krelon, në në Prishtinë i thojna Krelon. Po, pra. Edhe vetë sa e pjeka një. Apo me çka, ishte vetëm Krelon kështu e kalamojt, apo me diçka... E unë e përzi me dy lloj milli, edhe të mill të kalamojt edhe mill gruri. A, sa mirë. Edhe bohet super e mirë, po përndryshe leçenik i thojnë kana e Pejës, i njëjti sen është. Mm -hmm, mm -hmm. E njëjta gjë, po, pra. Mhm. Varet pej, pej qyteteve mm. që thirrin. Peja i thot leçenik, po thua. Po, vëllai se burrin që atje e kam ah, leçenik i thojnë. Okej, mirë. Ne i thomë ma po. mirë, Krelon. Po, super i po, thonë. Më thuaj sa i përket temës, a po shpenzoj më shumë për luks se sa për nevojë? Vallai Neli, unë nuk e di mas pari çka konsideroni luks, për shembull. Ne pak a shumë folëm këtu me Agnesën në studio, po shpresoj na ke dëgju. Jo, s'ko mujt me ju dëgju, se edhe erdha pak vonë, po, edhe te e bona iftarin. Po, ty çka t'duket luks kështu? Mu për vete luks, qëtu në Kosovë, s'muj me thonë që bën dikush. Mm -hmm. S'po di, nëse e qun luks, që s'ja prish vetit qefin për kurgjo, do me thonë, shumica e bojmë qato. Po. Edhe pse po ni njerëzit të thonë jo s'po kena jo kështu, po kurkush s'pi s'pi ja prish vetit qefin, pi bën të tanët. Mm -hmm. Edhe pse edhe pse jo, kur të kqyrsh taman kështu edhe pse mos me bo, për çka punon njeri, për çka mundohesh, veç mos me ja prish vetit qefin, me i pas krejt. Shumë e mirë kjo. Unë qashtu menoj. Po. Nora, Dikush nashta nuk i ka, tashti s'ka ça me bo.